Mbrëmjes së mërkurës, Teuta Basket zhvilloi në pallatin e sportit Ramazan Njala ndeshjen e javës së 7 të kampionatit kombëtar të basketbollit për meshkuj përballë ekipit të Partizanit. Në konvertim të humbjeve të pësuara, djemtë e Teuta Basket luajtën të mirë organizuar ku spikati gërshëtimi prezencës së lojtarëve me përvojë me djemtë të rinj, që dhan kontributin e tyre në rezultatin arritur, duke fituar takimin me një diferencë pikësh, 90-57. Teuta Basket bëri një paraqitje shumë të mirë duke mbajtur avantazhin përgjatë gjithë lojës. Jurojmë ekipit përfaqësues të qytetit sukseset në rrugën drejt titullit kampion, duke përmbushur objektivat e përcaktuar.